Askush nuk ka të drejtë të bëjë tjetrin të ndjehet inferior, i parëndësishëm apo t'i lëndojë ndjenjat e të tjerëve. Është vërtet se nëse nuk e lejojmë, kjo gjë nuk mund të ndodhë. Mirë po ekzistojnë individ tek të cilët vetbesimi dhe vetvlerësimi është akoma i dobët, prandaj edhe bien bre e bullizmit. Bullizmi që shfaqet midis fëmijëve nuk është një dukuri e re, pra viktimizimi është një dukuri që përbën një shqetësim të madh, pa marrë parasysh vendin ku ai mund të jetë i pranishëm, pasi që ndikon negativisht në shëndetin e individit, ku shpeshherë viktima mund ta lëndojë edhe veten, të bëjë vetvrasje. Psikologja Soni Laluzi flet më shumë rreth këtij fenomeni shqetësues. Bullizmi është një fenomen shoqëror i rritur së fundmi shumë në përshkolla. Është një dhunë psikologjike por dhe fizike që bëhet në mënyrë konstante ndaj një personi tjetër ose ndaj një grupi tjetër ose një grup ndaj një personi tjetër në raste të veçanta. Është dhunë ambientet e shkollës por dhe jashtë saj. Ajo që dua të theksoj është ndihma që jep shkolla të tillave rasteve ku fëmijët duhet ndjen të aq të fortë dhe aq të përgatitur sa ta denoncojnë si raste psikologu shkollës. Fëmijët e bullizuar nuk janë gjithmonë të hapur ndaj ofendimeve për t'i shprehur ato tek dikush tjetër. Një pjesë e tyre nuk janë në dieni se çfarë po ndodh me ta, prandaj dhe prindërit apo familjarët e tjerë duhet të dinë disa nga shenjat nga të cilët mund të dallojnë nëse fëmia e tyre është viktimë këtij fenomeni. Një kujdes i shtuar duhet bëjnë dhe prindrit, të cilë duhet kuptojnë shenjat ku një fëmija e tyre mund bulizohet. Ka shenja në trup që nuk arrit të shpjegoj. Jo u vrava, apo u rëshkita, apo e tjerë tjerë, mund të jenë shenja që fëmija e ti është duke u bulizuar në shkollë. Fëmija kërkon para, pa një do një arsye të bindshme. Sepse ndodh që këto fëmijë kërkojnë para dhe bulizojnë fëmijët për t'ia marrë paratë. Një rast tjetër është kur fëmija kërkon me ngul të largohet nga një shkollë. Fëmija dëshiron të ndryshojë personin me cilin shkon në shkollë. Fëmija ka dëme materiale në çantë, në rroba apo në materialet shkollore. Edhe këtu do të thotë që diçka nuk shkon. Raste të tilla ndodhin çdo ditë, por bullizmi nuk është një fenomen i njohur vetëm tek fëmijët dhe adoleshentët. Atë mund ta gjejmë edhe mes të rriturish, mund ta shohim çdo ditë në punë dhe në grupet tona shoqërore. Bullizimi ndodh në jetën e përditshme me të gjithë ne, me mua, me ty, me të gjithë personat që neve kemi kontakt. Zakonisht një person i cili ndjehet i fortë në sytë të tjerëve, por shumë i dobët brenda tij tenton të bullizojë tjetrin për të ndjerë më mirë vetë. Unë i them të bullizuarve që nuk është faji juaj, është faji i atij personi që bullizon. Pavarësisht ndërgjegjësimit që po i bëhet këtij fenomeni në përshkolla me biseda, punës së diferencuar të psikologut, punonjësit social, ndërhyrjes prindërore, përsëri sipas statistikave në botë dhe në Shqipëri, bullizmi po përhapet si një epidemi me shumë viktima.